për sa kohë që qytetari pret 15 vite për një proces gjyqësor, nuk ka më siguri juridike dhe nuk funksionon dot si shtet ligjor. Shqipëria, të lidhur direkt me jetën e njerëzve, shëndetin e tyre, ka sigurinë ushqimore, ka sigurinë e medikamenteve. Dhe këto, që kur kontrolli është në kthetrat e mafjes, pas një lloj perturbimi, marrin vesh vetëm kur produktet tona kthehen dhe bëjmë lajme të këqija, shumë të këqija, që kërcënojmë kombe të tjera, shoqëri të tjera me prodhimet tona që i eksportojmë. Dhe ata na i kthejnë, sepse i gjejnë me helme që s'mund të tregtohen, ose kur krijojnë epidemi salmonelash dhe atëherë merret vesh vetëm kur smuret kryeministri me salmonel. Se gjëra atëherë ajo nuk u mor vesh. Ky institucion duhet të fitojë të gjithë fuqinë ekzekutive për të përmbushur detyrën e vet. Ky institucion duhet dalë jashtë çdo politizimi. Jemi për liberalizimin e tregut, por laboratoret shtetërore të përgjegjësisë